Nuk kam asnjë lidhje me Shqipërinë, asnjë vepër penale. Autoritetet greke I zgjatin qëndrimet në burgjet shqiptare Ilir Kupës, njërit prej 9 të dënuarve shqiptar që u arratisën nga burgu I Trikalasë, I dënuar me 54 vite burg për grabitje bankash në shtetin helen dhe në gjykim për arratisjen e bujshme. Drejtësia greke sill në Tiranë vetëm vendimin me 10 muaj burg për evazion fiskal përmes mospagimit të taksave. Vendimi u njohë në seancën e të hënës në Gjykatën e Tiranës, e cila vetëm sa I ka ulur 2 muaj, duke çuar në 8 muaj dënimin për këtë vepër penale. Vendimi është kundërshtuar në fakt nga mbrojtja në Gjykatë, sipas të cilës nuk mund të dënohet me burg për taksat një person që nuk ka mundur t'i paguajë ato. Ndërsa vet Kupa është shprehur se ka qenë në burg kur është marrë ky vendim dhe nuk ishte asnjë mundësi për ta kundërshtuar apo për të shlyer detyrimin. Edhe pse nuk ka shfaqur ndonjëherë interes për t'u ekstraduar dhe shlyer dënimin në Greqi, autoritetet helene duket se me dënimin për taksat po përgatitin rrugët ligjore që Kupa të shlyej krejt dënimin e mbetur në Shqipëri. Kupa u arrestua në Tiranë pas arratisjes nga burgu I sigurisë së lartë në Greqi. 3 nga 8 arratisurit e tjerë, Marian Kola, Ermir dhe Fatmir Sinani, u vran nga policia dhe ushtria greke korrikun e vitit kaluar. Ata u akuzuan për grabitje dhe vrasje në Greqi, gjarje këto të ndodhura pas arratisjes nga burgu.